Tash është koha për një fjalë një lirë. Edhe me bum follow-up. A shkojmë pak të shohim çfarë janë duke gatuar zotri Gani dhe Shuki ndërkohë. Dhe derisa të shohim ne presim edhe telefonatën. 0808-244-409 janë numrat e telefonit ku ju mund të telefononi dhe të na thuani fjalët që kanë peshën e një lire. Po. Dhe... Besnik bëju po mos i zëni bes askujt. Më mirë të vdesësh se sa nën pluhurin e këmbëve tua të mbes. Më mirë të mbete me rakë se me i rapishman, nuk ka gjë më artistike se sa ti duash njerëzit. Është kjo postimi që kemi bërë në... Për cilën pro... kishe votu ti? Unë? Për gjitha kjo, gjithë. Që gjitha që nga të mira. Unë e katërta është për mua. Nuk ka gjë më artistike se sa ti duash njerëzit. Njerëz që duan, që falin dashurie, ka njetën më të bukur. Ata që mbajnë mëri e mlef në vete, mund vje keq për ata njerëz. Dhe në fund programit ne do ta shpallim edhe thënien e ditës së djeshme. Por kjo fjalë është thënia e katërt. Thënia e katërt është thënia nga kush e ka thënë? Nga Beni, Ben Apolloni. Po të lumë të Beni, se më pas ka i këtë taj. Po do me marrë libën nga Bard Books. Ok. Ndërkohë ju mund të na shkruani edhe në Instagram. A basi cilët ishin numrat e telefonit? 038-244-409. 038-244-409 janë dy numrat tanë të telefonit, ku ju mund të na telefononi dhe të na thuani fjalët që kanë peshën e një lire. Por një kosisht mund të na shkruani edhe në Instagram të Për Ditën Bardh dhe nga ty ne do t'i lexojmë si që ka ndodhë gjatë ditës së djeshme, ku të gjitha thënjët që i kemi publikuar sot për thënjët të ditës janë marrë nga thënjët që i keni dërguar gjatë ditës së djeshme. Sigurisht janë vetëm disa prej atyre që i keni dërgu, edhe sot do të veprojmë njëjtë. Derisa ne po presim telefonata, kemi vetëm edhe 4 minuta kohë për telefonatat tuaja, unë po du me i lexu dy prej mesazheve që na kanë ardhur, që na kanë bërë për hajër 1000 followers. A ma edhe 1000 tjerë unë e po i prasë? Po thotë, më vjen keq, u mundova të zgjoj të tërë familjen nga gjumi, por së mbeti kohë të keni ma shumë followers, gjyllet e mirin, ato të shtu. Ska lidhje, tash e kemi bo 1000, po kur zgjohen, rekomendojme nga bo follow, se nuk kanë në dëshpër. Edhe mesajë dytë të interesant keq, që duhet gjithë qysh me qelë se cili ka 3-4 Instagrama, me gzu e gzonën se që sa ditë ka metë pa shampite. Vetëm se në keni gzu. Nëse kemi ndo një telefonat, e mirë presim. Alo? 038-244-408, 038-244-409 janë numrat e telefonit, ku ne po presim telefonatat tuaja për rubrikën një fjalë një lirë. Është koha që të jetë një kontributin tuaj, që ne të kujtojmë fjalë të vjetra të menqme që kanë lënë të parët tanë, po kështu mund në thuani edhe fjalë të cilat i keni dëgjuar edhe gjatë kohës a keni shikuar një film, keni lezuar ndo një liber, apo kështu me ratë. Po ashtu edhe gjatë tërë javës gjithë fjallë, një fjallë një lirë që i kemi marrë ne, sot do e zgjedhim njërë nga to, dhe në fund të muajit do jetë dhurat një liber. Nga Bard Books një liber i cili do të jetë për të njën fituese të muajt. Oke, ndërkohë se jemi duke pritur votat tuaja për të njën e ditës së sotme, do të doja të lexoja ndoshta edhe votat të dorë. Po, urdhroni se ju jeni kompetent për leximin e votave. Drejtor për numrimin e votave. Sa po na erdhi një thënie nga Arsineda, fjala më e bukur është më së, lexo dhe studio. Arsineda, ke mujtë edhe në telefon më në thirë, se më po du me jam dëgju zoni, kështu që po presim në telefon. Arsenide, më falë. Si është emri? Arsenide, krasnishi. Arsenide, faleminderit për mesajin. Gjithë se si, unë duha të kemë telefonatat e juaja, sepse kështu komunikimi ju në bëhet më i mirë, më i afërt. Virtualia është okej, edhe telefonatat janë virtuale, por kur do gjojemi, e ke pak, kur shkrysh mesajë, shkrynë ftohtë, pa emocione. Ama, kur dje puna për me folë, sputësht, të qyfshë edhe, i përbinë sa gjëra. Kështu që përdojnë me nga telefonu. A basë të lutem numrat e telefonit? Halo, si mësut. 038. A basë i tonë? 244. 408, dhe ja ko kemi telefonatë. Halo? Përshëndetje? Përshëndetje? Përshëndetje, mi më ndjesë. Kush nga telefonon? Ameti nga Valevoj, disa veç mi më përshëndetje. Falemi të shumë, Zotri Amet, përshëndetje. Zotri Amet, a ki ko vesh një minutë? Ku keni skenarën? Që të duhet? Po du me që nuk nga tha një fjallë vesh nga përshëndetit, cilin e përshëndesim edhe një shumë, me nga vazhdu një fjallë tjetër të cilin e kemi zgjedhë në. Bjeshka me inat?
Apo na dëgjon? Po dëgjoj, po shumë pak po dëgjoj apo. Kështu, është një thënie të cilën na ka thënë një shikues i joni ditëve të kaluara dhe do doja që ta vazhdoni ti. Bjeshka me inat. Bjeshka me inat nuk ja nuk kom përgjigje apo. Nuk rrëzohet. Ok, faleminderit shumë që na telefonuat. Do marrim një tjetër telefonat tani. A kemi një tjetër telefonat apo u shkëput në gjas? Po do të kemi të tjerë, presim paksa. E di çfarë po më thon njerëz që është problem me Myanmar për shkak të kush po na telefonon? Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes, alo. Mirëmëngjes. Shema nga Peja. Nga Peja kush? Shema. Shema. Shema, po. Një fjalë lirë, po mendoj se duhet të jetë dashuri, pasë dhe mirësi. Dashuri, pasë dhe mirësi. Po kur i kemi këto s'na duhet tjetër. Faleminderit shumë Shema. Këto janë çelësi i një jetë të lumtur. Alo? Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Kemi një telefonat tjetër, nëse kemi e mirë presim. Nëse... Dhe unë po du me i përshëndet krejt ata që jonë zgjutash edhe po e pin kafe në mëngjesit me neve. Shumë dashni për se cilin prej jush. Hajde me na telefonu tani. Kush është në vazhdim që na telefonan? Veç edhe 2 minuta kemi kohë. Okej, dhe 2 minuta e bjen ka 60 sekunda. Habaz. Më jak një farë stresi 2 minuta. Alo? 2 minuta janë gjatë. Për 2 minuta është kanë fushkosove këthesh pak këtë komunikacion pak u gjuhë. Sepse sot pa trafik. E dalin se nga pura që janë 70 sekunda. E dhe fat kjo pun. Kemi telefonues të tjerë? Të presim edhe pak? Kemi edhe pak ku, kështu që unë duhet të kemë të pak të edhe 2 telefonatat të tjera. A ta të regojnë që cila është gjellë të një ditës e sot në? Hajde, Abbas. E ditës e djeshtë. Ditës e djeshtë. Falënderit për atës. Ok, nga votat të cilat i keni dërguar në faqen tonë në Facebook për ditën, në mirë thash, në Facebook për ditën mbar, në Instagram për ditën mbar, po kështu edhe në RTV21 official në Instagram e në Facebook. Kemi telefonat me na fal, Abaz. Alo! Alo, mirë më nëgjese, përshëndetje. Kush na telefonon? Dhe Liria nga Vushtreja. Zonja Vezire, si është Vushtreja sot? Bërëm, ku ha. Të na onë që ashtu, po me rëndësi që ju janë në shpe dhe po e shijani më nëgjese. Po, pa tjetër, në gjinu shumë, ki mira më pa. Paj, me shiju më nëgjese, është si kurune që po e dëgjoj aroma këtu në studio edhe me më e uknoash me njerës që ju rethojnë. Ju pa tjetër për me hungër ose me pidis, ja. Pa tjetër. Edhe duke në shikuar njëve. Po pra. Apo në edhe një fjallë të urt, një fjallë të menqër, zonja Vezira. Po ta në folë gjithë një përshëndetë ma fore juve treve që po duke shumë mirë se gjithë të detë ju për fjallë. Faleminderit shumë. Edhe qa që kësha me folë. Rënafsh, faleminderit. Apo në vazhdo një fjalli. Hajde. Dë njerës dhe prishin ku vendin. Ku shenë ata? Po fjallë e gujës. Fjalla e gojës. Fjalla mirë në drejtë gjithë shka, fjalla e keqe, prish gjithë shka. Jo, janë dy njerës të cilët e prishin kuvendin. Ajtë për të ndime edhe pak. Ajtë që zdin... Ajtë që zdin full, ajtë që din gënë. Po, pra, po ajtë që din duhet me full, edhe kjo e prish kuvendin nëse s'full. Faleminderit shumë. Faleminderit zonja Vezire. Kemi kode për një telefonat apo jo? Jo, nuk kemi kohë. Gjithat mire, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ishte kjo telefonata fundit për ditën e sotme. Por cila ishte thënia e ditës, ditës së djeshme? Nga vota që kam arrit me nëmu dhere më tani, thënia e ditës së sotme është thënia e tretë. Më mirë me të mbet me rak, se me i rak, pishma. E katërta ishte më e mirë, po të presim e vërtet. E vërtet.